Bora aí, gota de queijo. Ti, eu bora gota de queijo. Ti. Ti. Não capas que isto. Ti, eu bora gota de queijo. Ti. Vou chamar forte. Que os pais só oram a dormir, me sentem assim. Que eu não me assino, baixo o guiche. Pode roubar de campalho, sur. Ei! Uau! Uau, bravo! Cara, isso aqui é tipo aí, bravo. Pitty Bird, isso aqui é tipo aí, gente. Deixou em dedito que é talento. Stop, olha! Uau! Uau, é brigastilha, tá te pema? E bën gastinë me pjashmë. Ua, që si e qua. Gjue fort, gjue. Bum. Gjue. Ua. Fort. Ua, perfekt. Ok, bëhë, mërë. Bra. Talien. Mirë më gjësi të gjithve. Shpre se t'jeni mirë. Ne, sot. Fëmijët janë... Jo në humor të mirë sot. Dhe Adrieli është përsëri smur. Dallohet nga syt. Ka përsëri hundët që kullojnë, ka temperaturë dhe më duket se ka dhimbje veshi sepse mban dorën te veshi. Ah, Adriel, kështu që mora doktorin telefon dhe kemi takim nesër në mëngjes që ta shohi nëse ka infeksion në vesh apo jo, nëse do i duhet ndonjë antibiotik për veshin apo thjesht me paracetamol i kalon. Të shohim, por prap. Ndodhi kështu. Dhe kur është kështu, Adrieli qan gjithë ditën, edhe Alba qan gjithë ditën, edhe mami nuk ka motivim për asnjë gjë. Shikoni si bën sepse do aparatin. Atë katita e zhvësot, do shokë, haj mish. Ok, e në këpacin. Sa po pash në TikTok, atë lojen ku i lë një pjat me ambëlsirë ose me bobone për fëmijën dhe i thua mos i ha deri sa të kthehem unë. Me qënë se ishte mosha Adrielit, them t'ja provoj Adrielit, po jam e sigur që nuk do presi, por t'a provojmë gjithsesi. Ok, nuk do në të bënte, fillet qante, të lëriste, nuk është mirë. Shu që thjeshe mi shtri këtu të dy, gjatë kohës që Alba luan poshtë, sa që të sot pak, s'kemi që bëjmë. Ok, erdi koha ta provojmë këta. Adri, mos e prek, mirë? Mos e prek, prit, mos e prek, mirë shpirt? Do vi mami, pasaj do hash, ok? Do vi mami, pasaj do hash. Mirë? Prit aty. Prit. Kemar?
Nuk e prite mamin? More? Nuk e prite mamin, eh? Ok, mund ta marrësh. Ok, mund të marrësh, mos po bëte si gjyna fqar. E patë si po më shikonte, si gjyna fqar, që oh, s'kam gjëte goja. Gjithsesi do e lutë marrë jë një 3-4 kokra dhe do i vendosë pap të vëndi, se këto janë të rridit normalisht. E do thotë, mi ke një ngrënë. E të mërë me albën. Tani e kam urur këto Adrielin që të vizatoj në këto. Kështu që sot nuk ka qenë fare ditë produktive. Unë u lava që në mëngjes edhe kisha ndër më të shtria flokët dhe të bënim sot biskota krishtlindjesh bashkë me fëmit. Por mja që Adrieli u smur, kështu që nuk e kisha mandjen as të bëja brumin për biskota, as të bëja biskotat, as një gjë. Shpresoj mos i zgjasë shumë, se është e bezdishme, si për të, si për ne. Kështu që tani thjesht po vizatojmë. Se të haroj të hapim kalendarin. Atëhere është data 14. Këtu, mami. Po vjen ushtari. Alba. Që është aty? Që mund tjetë? Ua, si gjithmon. Mërë, tëtë. Adri, ka të? Të atërë, mami. Tu, këtu, zemër. Bravo, si intereson janë të mërë. A i thjesht do t'i hapi gjitha, dhe ka hapur disa. Këte zemër, lëri ato. Oke, dalë do mdu kamerës dhe qërtojmë Adrieli që i hapi gjitha. Këto të dyja zemër, bolë. Ja ku është dhe Alba këtu. Alba është gjithmonë në vëzhgim. Dhe tani që erdhi dhe Ridi nga puna, do vendosim fëmijët në gjumë. Kështu që unë këtu po e mbjell videon. Ju falenderoj që na pat, mos harroni të bëni like dhe subscribe. Ne së bashku do të shihemi në videon e radhës. Deri atëherë, kujdesni për veten dhe kalofshi mirë. Paçi. Paçi.